Let me start by saying I Më lejoni të filloj duke thënë se vlerësoj dhe admiroj dëshirën e presidentit Zelenski për të bashkuar me NATO-n. Kështu po i përgjigjet numrit 1 të Ukrainës e 2 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për Kamala Harris, pavarësisht gatishmërisë së Vladimir Zelenskit, që vendi të cilën udhëheq të bëhet pjesë aleancës veri atlantike, disa gjëra nuk mund të ndodhin, vetë sepse dikush do, e aq më tepër brenda NATO-s. And one of again the founding principles. Një nga parimet themelore të NATO-s është se në çdo vend duhet të ketë aftësinë paprekur, të papenguar të përcaktojë të ardhmën e tyre, si në aspektin e formës së tyre të qeverisjes, ashtu edhe në këtë rast. Pra, nëse dëshirojnë të jenë anëtarë të NATO-s, unë do ta vendos këtë në kontekst, sepse çështja është e dukshme, pasi asnjë vend nuk mund t'i tregojë askujt nëse duhet apo jo të antarësohen në NATO. Megjithatë, Harris i premtoi përkraje popullit ukrainas. Nga ana tjetër, bashkëpunimi Rusi dhe Bielorusi sa vjen e bëhet edhe më i ngushtë. Stërvitjet ushtarake të tyre po vazhdojnë, ani se mohojnë se duan luftë. Presidenti ynë ka thënë dhe jo vetëm një herë, ne nuk duam luftë. Megjithatë, ata nuk na dëgjojnë ose nuk duan të na dëgjojnë, prandaj ne krijuam grupin e forcave që do të përgjigjen nëse është e nevojshme. Populli ukrainas nga paniku për sulme të mundshme nga Rusia, pothuajse çdo ditë po zhvillojnë seanca trajnimi mbi sigurinë e parë dhe përdorimin e armëve. E për dikë, kjo po del të jetë bërë pjesë e jetës. Ne do të kemi nevojë për përvojë jo vetëm në këtë kohë, por në tërësi të jetës sonë. Është interesante për secilin prej nesh, për shembull, unë dhe burri im e praktikojmë atë në shtëpi. Rusia vazhdon të kërcënohet nga perëndimi me sanksione masive dhe të menjëhershme, nëse vetëse pretendon të nisë luftë me Ukrainën.